Në një dalje për media, drejtori i përgjithshëm i kadastres Artan Lamu shpreh se banesa që janë dëmtuar nga tërmitet në 26 nëntor do të trajtohet nga qeveria, ai foli edhe për procesin legalizimit të ndërtesave. U tha shumë herë vjet që pse janë bërë këto legalizime, se tani po bien e kështu me radhë. Në fakt tani po del që pikërisht po të ishin mbyllur të gjitha legalizimet në këto zona, do ishte shumë e thjeshtë për t'i përfshirë në skemën e përfitimit nga tërmeti. Përfitimit të ndërtimit dhe të kompensimeve nga tërmeti. Procesi legalizimeve nuk ka të bëj fare si proces me procesin e standardizimit apo e futjes në ligjësim të objektit. Ka të bëj vetëm me pajisjen me dokumenta të objekteve. Sa më shpejt dhe tërmeti ishte një thirrje për të gjë, shumë e dhimbshme, por që ishte një thirrje, sa më shpejt që të përfundoj, se për aktualisht procesi legalizimeve është në fazën e përfundimit, sa më shpejt përfundoj procesi legalizimeve, aq më të sigurt janë të gjithë qytetarët që kanë objekte banesa pa leje në pronën e tyre. Megjithatë, për fat keq nuk ishte përfunduar në këto zona që u prekën nga tërmeti. Atëherë vim ke pjesa tjetër. Me aktin normativ që u kthye në ligj në fund të vitit kaluar, të gjithë qytetarët që kanë banesa në zonat që u prekën nga tërmeti, futen në procesin e përfitimit të kompensimit për shkak të dëmeve që ju krijuan. Që do thotë, jo vetëm objektet e legalizuara, të cilat nga momenti që janë legalizuara kanë pasur të gjithë mënyrë, kanë të drejtën të trajtohen si çdo objekt tjetër i ligjshëm, i ndërtuar në kohën e zogut apo i ndërtuar përpara apo i ndërtuar me leje ndërtimi në këto vite, pra janë njësoj si këto objekte tjera, por përfshim edhe të gjithë objektet të cilat nuk ishte përfunduar procesi legalizimeve. Në fakt situata pas tërmetit vjen edhe pa qartë, pasi shumë familje të prekën nga tërmeti vjen të qëndrojnë në çadra.